Dhe ju edhe Kikin, e di, e kuptoj, është çështje profesionale. Do të thënë, gjithë kjo fantazi, gjithë kjo hamendësim, gjithë kjo intrigë që mendohet gjithkohon, shifet gjithkund pas çdo gjëje intrigë. Po pse e quajnë intrigë, se kemi, unë fola, ju dhash dy fakte, që e vërtetojnë hipotezën. Asi fakte. Amnistia. Asi fakte. Amnistia. Jo, pra jo, do të themu. Dhe të gjitha këto, mirë, shiko, ndër gazetarë kanë funksionuar gjithmonë teoritë konspirative. Ok, na jepni një përgjigje për drejtë. Çfarë do të bëni? Do merrni pjesë në komisionin anti Po, do ta them unë, do t'i them gjitha. Korrupsion? Do t'i them gjitha. Po, ose jo. Nëse keni qendër më qartë për këtë. Dhe unë prandaj po qeshja spëndurija sepse doja që gjithë teoritë konspirative t'i nxirrni, edhe i nxorët më shumë. Tani e vërteta cila është? Po. Se e vërteta është brenda Partisë Demokratike, lidhet me qendrimet e saj. Patjetër. E vërteta është që ne për amnistinë nuk bëhemi pishman në asnjë moment. Nuk ka pas asnjë marrëveshje dhe asnjë deal. Ju e dini, janë bërë ndër vite amnisti dhe gjithmonë amnistit ka qenë të përbashkëta, edhe kur kemi qenë në pushtet. Çështja është për produktet e korrupsionit, apo po thonë amnistia në përgjithësi është keq. Një sekond. Debati e dini për çfarë është. Amnistia e radhe ka patur zero. Mos bini prej e propagandës së Kështu thotë edhe Edi Rama. Po, po, zero përfitues nga ata. E shikon bashk. Po. Njësoj, zero përfitues. Çfarë thonë Simani apo e thonë edhe ju? Zero, po sepse po të themu se ne kur kemi votuar kemi lexuar një për një. Po spaku nuk zero, kështu, ja ta thotë. Zero. Ta thonë këtë dana çfarë spaku. Zoti Barri ka marrë një dokument aty nga skapi i partisë dhe ka me dokument zyrtar dhe ka publikuar. Zero. Tani lëri këto prralla, po dëgjoni kjo është e vërteta. Nuk ka as do të ketë kur pazar. Nuk është Sali Berisha, njëri që bë pazare. Koha e pazareve iku ditën që ne shkarkuam Luzim Bashën nga kreu i PD-s. Kur s'ka qenë, kur s'keni për ta parë Sali Berishën ndër pazare. Çfarë është? Po, ky moment për ne është një moment i madh reflektimi. Çfarë është? Hapi parë i reflektimit. Janë 105.000 demokratë që kanë votuar dhe kanë qëndruar besnik logos. Pa diskutim, puna është kryesore të gjithë të ftojmë, të bëjnë, të bashkangjitin familjes së tyre politike. Hapi dytë, opozita në këmbë për të përballur me regjimin. Nuk ka harrojeni këtë. Okej, tani flasim në komisionin, çfarë do bëni me komisionin? Komisioni, qëndrimi zyrtar, do merrni pjesë apo jo? Ne nuk marrim pjesë. Dhe po tish për që do merrim pjesë, ne do votonim edhe rezolutën, ne do merrim pjesë edhe në hartimin e rezolutës, po që se do kishim pazar, dhe do ta votonim atë. Ne nuk kemi marrë. Në kuadër të komisionit ose jashtë ti, ka shanse që ju të bashkoni votat bashkë me Partinë Socialiste për të rishikuar të gjithë trupën ligjore që ka spak? Ne nuk jemi pjesë të komisionit, ti më thua... Po jo, se ju më dorë keni këtë.